hyrita edhe diçka se të pyetat cilat janë ato ndoshta ushqimet e cilat ne duhet përpiqemi që t'i shmangim që ndoshta mund të lidhen drejt për drejt me çështjet e obezitetit apo sërish varet tek njerëzit po duket se the apo jo, është ideja këtu që ne patjetër që un nuk e lejoj vetes të them që mund të ham ç'të duam, ë, sigurisht. Por ajo çfarë them është ne duhet patjetër të kufizojmë në kohë marrjen ose në shpeshtësi marrjen e ushqimeve të procesuara. Pra, salcice, miqra të përpunuar e kështu me radhë. Patetina, ëmbëlsira të konservuar apo ashtu. Të konservuar apo. Dhe nga ana tjetër edhe këto fast foodin, fësuflashe, hot dog, që gjithë familja e këtyre. Të skuqurat në mënyrë të padiskutueshme janë një element favorizues i masës djamore. Pra, në shtëpi kur gatuam të përpiqemi shumë që të përdorim atë vaj në ulirit, por mundohemi që ta hedhim në fund të gatimit, jo ta skuqim, jo ta kalojmë në temperatura të larta, sepse edhe këtu pastaj fillon ato denaturimet e veta dhe nuk është mirë që të ndodh. Plus edhe gatimi në shtëpinë nëna tona janë mësuar ta skuqin gjën përpara se ta gatuajnë, në fakt nuk është mirë kjo gjëja. Vetëm ta zihen domethënë. Po. Si? Ta zihen ose dakor, po me çfarë mund të skuqet? Tani kjo është një pyetje me që jemi këtu tek skuqja. Me çfarë skuqen? Po mos ta skuqim pra. Po ja, ja mos e skuq fare dhe ashtë i posit, zdo t'i edhesh në qik t'i granit vaj. Vetëm zidh të atë gjurida, të vardisim. Dhe ashtë i edhe vajnë, nuk unë po të heshim vajnë, nuk e thash në asim moment. Dhe me dhe, qëfar vaj duhet përdorur në qoftë edhe në ato non-stick, dhe me dhe në ato tiganet që nuk ngjitesin. Përveç vaj të ullirit është vaj i kokosit i cili është termorezistent, unë e kam të dherë të tjera. Po shtë jo mbëllë. Po nuk është jo mbëllë mjo. Po, si kur të rueshim ka shumë nga mbështira nuk do fiti sot për të tërë. Patate të skuqura me vaj kokosi, për shumë gjëja parë që më shkaj në mbështira. Ja, patate të skuqura, jo. Jo, është një tani, sepse mund të refak të imë shumë me biset me të shesë dhe hajtë se po imë baje dhe unë ritmin. Ideja është që ka pa fundësisht teknologjira sot, që ti nuk përdojnë fare vaj edhe për të skuqur gjërat, ha?